Nëse afrohet afati i fundit që është jo më larg se 6 muaj para zgjedhjeve, si rregull gjithmonë kanë hyrë faktorin ndërkombëtar për gjithë zgjedhje kur palët nuk janë marrë vesh gjithmonë në këto 33 vite, jo vetëm për këtë çështje, edhe për kriza më të ndaja si viti 97 edhe më tutje. Kështu që komisioni është gjithë përfshirës. Ne do donim që grupi i themelimit vetëm si mos... komision 3 muaj afati kanë. Një sekond, ky për një çështje, jo, 6 muaj para zgjedhjeve duhet marrë reforma zgjedhore. Vetëm një gjë, ata nuk duhet ngatrojnë, nuk duhet ngatrojnë faktin që do jetohet Bylykbashi bashkëtar, apo duhet një sistem lista të hapura, duhet vota emigrantëve. Pra ne kemi kërkuar që të reformohet komisioni zgjedhor, sistemi zgjedhor. Këta me reformë quajnë uljen e Oerdit në karrikën e Kenet Alibet. U mendoj që kjo nuk është reformë.